Votuesi dhe autori disa librave, Ndriçim Kulla, soli për lexuesin librin Shqipëria, një histori e mentalitetit juridik. Nga panajiri librit, ai ftoi lexuesit të marrin veprën e tij për të kuptuar se si ndërvite besa, fjala e dhënë, kodi juridik zakonor, kanunet që nga i lek dukagjinit e të tjerë, janë dëshmi e rregullimit të marrëdhënieve të jetës dhe të paqes sociale. Ky është një libër që nuk trajton thjesht dukurit zakonore të shqiptarve, unë e quaj një dukuri mentalitetin juridik shqiptar. Shqipëria, një histori e mentalitetit juridik është një vepër për të cilën autori thotë se i është dashur shumë kohë për ta realizuar. Ky libër më tepër vjen si një zgjerim i punës si studiues dhe hulumtues i literaturës së mendimit shqiptar, sidomos atij mendimi që ka qenë kryesisht i ndaluar nga sistemi komunist për arsye politike. Është një libër me në cilin kam respektuar metodologji shkencore. Sot ne kemi në kanun ose në mentalitetin juridik shqiptar ka qenë besa dhe familia ka qenë baza e tij. Ku është familia sot? Libri Ndriçim Kullës është voluminos prej 456 faqesh në të cilën përfshihen 56 kapituj, hyrja, parathënia dhe një kapitull në vend të epilogut. Ndriçim Kulla është studiues dhe krijues shqiptar, njihet si botues, por edhe autori disa studimeve në fushën e letërsisë dhe mendimit shqiptar.